Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ishte i ftuar i veçantë në forumin e liderëve botëror në Universitetin e Kolumbias në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rama është thirrur për të folur mbi perspektivën europiane të zgjerimit me vendet e Europës Jugëlindore si dhe një agjend të re për vetë Europën. Because Europe is not a destination beside us, beyond us, external to us. It is a destination within us. It is a daily democracy in our country. It represents the awareness that our day-to-day actions as decision makers affect the life and opportunities of people today and generations of tomorrow, the next generations of Europe. Në vlerësimin e tij, çelësi i agjendës Europës Jugëlindore për zgjerim duhet të jetë ky shqetësim që ardhmja e përbashkët e gjeneratës tjetër të Europës po ndërtohet në vendet anëtare, po ajsa dhe në vendet kandidate, e po ajsa në vendet potencialisht kandidate, pra në Europën Jugëlindore. Kryeministri Rama nënvizoi se pyetja që shtrohet nuk është se si ta bëjmë Europën Jugëlindore gati për bashkimin evropian, por se si mund të ndërtojmë Europën e Bashkuar të gjithë së bashku, se si mund të ndërtojmë të ardhmen në përbashkët evropiane të gjithë së bashku. With the agreement between Serbia and Kosovo lately, our region closes for good a chapter of conflicts, while it opens for good a new chapter for the Albanians, Kosovars, Montenegrins, Serbians, Macedonians, Bosnians. This must be a start of acting and enacting candidacy. Acting so not to remain waiting what kind of legislation Brussels would propose, so we adopt it. But it does not matter if we adopt it. Sa kaq, Kryeministri Rama ju është përgjigjur pyetjeve të studentëve të Universitetit të Kolumbias, të cilët kishin treguar interes të veçantë për këtë forum të udhëhequr nga kreu i qeverisë shqiptare. Në këtë forum më herët kanë zhvilluar të tilla evente Herman Van Rompuy, presidenti i Këshillit të Bashkimit Evropian, Enrico Letta, kryeministri i Italisë, Borut Pahor, presidenti i Slovenisë dhe të tjerë liderë nga e gjithë bota.